Alkoholi më ka myt, depresioni më ka myt, më ka qitë prej kontrolle, edhe çka më mi thoni, kur kej foli çdo njëri, çdo shqiptari tem, çdo një motrës tem, çdo një fëmijës që që të që më një mund të fliq, ose në kom sho, ose në kom lëndue. Ju kërkoj falje të tonëve publikisht, e ta puthi dorën, kamën, shpirt, se të je vëlla jame, nuk kam gjo kundër juve shkreti. Po në kam problem me kryta, me vetë vetën kam problem. Me vetë vetën kam problem me shkreti se nuk jem mirë, nuk jem mirë. Unë me ka mirë, ju dini, bëj humor, rri me juve, knashta me juve, bëj gjithçka për juve. Po ju duhet me kuptu, nashta një një që është një gjendje të alkoholit dhe një gjendje foli ka herë, nguce njerëzit dhe foli dalë për kontrolle shkreti. Stres, kam të nego. Rakia pej shtrese e pi. Se nëse ju kong rakia, është që kom po ma ka mujtë, është rakia, ma kanë mujtë mërzia, ma kanë mujtë tëna, ma kanë mujtë njerëzit. Po pa morë prasysh edhe hasë me pos, nuk du me lëndu, as me fëndu, as me sha, as kur kur njetë. E për ata mos u idhënë se ju kërkoj falje të tonëve publikisht, për gjithë cilën sem të shkreti, po nuk jem mirë i shkreti, nuk jem mirë, nuk jem gjendje të mirë. Jo, po ju kallzoj shqip, njerëzit. Po pa morë prasysh edhe hasë me pos, nuk du me lëndu, as me fëndu, as me sha, as kur kur njetë. E për... Kejtë është e vërtet që po thu, që po thune? Po, a pe bëni vesh një jo, a pe dini, për shkak nuk jem mirë. Edhe alkoholi, edhe stresa, depresioni jam që e kam, unë jam monë që gjendje. Nuk i përballoj dot më, merrni vesh ju, nuk i përballoj asnjë të keq, nuk i përballoj. Edhe më keni gjumë të tonë shpinë, krejt macat e zeza, po më dorëzu, po sot të tu ka me gjenë, veç kere një tru që më rrejnë, fryma nuk dorëzona. Kur njetë, kur njetë, Rasim Avdyli nuk dorëzohet. Edhe do sene që i bëjnë shumë në raki, që këmi po tash jemi pit i shketi, jemi pit pej kiameti pi, pej detëve. Ofendoj, e lëndoj, e vërtet, po kur qem normal kur njetë se bëj. Ata që i prek një kërkoj folje 1 milion herë. So, ku që m'ja fol një vllota, një njeri i pit që po gabime o burë, disha po, qa pi merrni, pse po vini në live, ose po heqën vllo, si të më pani pit, pse më hini ato. Po ju vini, boni ka 3-4 mijë vetë, 5 mijë vetë, ato veç me po budllakina, me po një vllot juve i keq. Kjo është e vërteta. Po shkak nuk e përballoj, fama më ka myt, depresioni më ka myt, njerëzit më kanë myt, njerëzit më kanë pru gjithë ditë. A kuptoni ju, s'më kuptoni, a kuptoni, ju po kitën që pe qefi po pijoni, pe qefi më bon këtë ditë. Për juve e marrë që ditë. Për juve të nejtë, kanë 24 orë në live. E për ata, o vlo, mos i merrni sen të kanë zemre. Për shkak se unë jemi pit, kur jemi pit foli, shoj, fliqi, s'kam ç'a bëj shkretë. Pse se di ç'a bëj. Nuk ja bëj kërkuj me qëllim. As hasmi tem ose po fsha keq. Nuk kam qef me po kërkon në gjendje tem. Pse ju se keni, ju jeni mira, bëj edhe që ato, po vini këtu, po shërdhoni, po shramilën. Që së mas mirë ikëm, po se s'di që po folja, që po bëj, bëj, po ik. Mos e më shkruani asnjë ose kërkuj s'ja kthej komentin, hiç, shkruaj sa dush, s'ja kthej kërkuj.